Jemi rikthyer sërish në Mirëmëngjes dhe këtë herë kemi fatin ta kemi në studio zotin Skënder Sherifi, me herët kemi biseduar në Skype me të, por fatmirësisht jemi në studio. Mirëmëngjes zoti Sherifi, faleminderit që jeni me ne në studio. Renaldo Renaldo. Loneta. Po, mirëmëngjes, mirë se erdhët në studio. Për ne është kënaqësi që t'ju kemi këtu, pasi për librin tuaj të parafundit, se të fundit të flasim sot, kemi pasur mundësinë të flasim një lidhje të drejtë për drejtë. Ju ishit në Francë në ato momente. Do të flasim sot për Love Songs 2, për librin tuaj të fundit. Do na flisni pak çfarë përfshin ky libër dhe ky është i shkruar në gjuhën shqipe, as në frëngjisht, as në anglisht, sikurse ka edhe titulli. Po, megjithëse origjinali o frëngjisht, po e kam adaptuar në gjuhën shqipe vet. Do të thonë ki këtu 100 tekste të cilat vijojnë këtë libër Love Songs 1. Parë të këtyre teksteve. Ky on botu në 2021, tamam para një viti, e ky on vazhdimi ati Love Songsit një. Edhe janë 100 tekste të cilat mund i lexon si poezi, nëse don, me një koktel pak djath, një vend kuqë, e lexon poezi të vërteta, nivellit Aragonit, Migjenit, Lasgushit, Baudelairet. Po qëllimi jam nuk ishte me i lanë si poezi në libër, po me i nëzirë tekstet për libër e me i kënua, si Bob Dylani, Leonard Coheni, pra që të shërben si tekste këngësh. Po. Per këtë arsye kom titulluar Love Songs 1 e 2, me idenë që të inspirohen interpretët tanë të Shqipërisë e të Kosovës dhe të muzikalizojnë e të interpretojnë. Besoj si dalin kryevepra muzikore të nivellit Dylanit e të Cohenit. Po, a ka patur kërkesa nga muzikantë Shqipërisë e të Kosovës? Po, nuk ka pas, Renaldo, edhe jom qudit, pse kur e she nivelin e teksteve, i thua veti, po pse nuk kanë ardhë me ba propozime konkrete. Po, Renaldo, edhe mund të na lexojë diçka. Po, me na lexo Renaldo diçka me gjithë shef, një poezi, ta vërtetojnë. Unë jam i papërgatitur, se duhet kisha bërë prova që ti lexoja. Tekstin 103, mere 103, lexoja. Në faqen 103. Jo, teksti 103, se i kjetë numrume. Mere 103, lexoja. Ja, ndërkohë që unë e gjej, ju vazhdoni me pyetjet, unë e gjej tekstin 103. E mirë është me i kënu, se dalin tekste sublime, do me thonë, mund e merë tekstin një, e lexon, o diçka sublime me i kënu, po e kom përshtypjen që këtu e kanë idenë që publiki jonë shqiptar është i mësuar me një tip muzike, edhe tani nuk bon me janë rëshue shien e me janë rëshue lojshmërin. Çfarë artistësh i drejtohet një tekst i tillë apo një libër i tillë? Ju keni një audiencë specifike për librin që mund të jenë artistët që pretendoni ju që të këndojnë këto? Po, ky është nivel elitar, o normal. Kjo është si kënga franceze autorëve. Kjo nuk është hip-hop, DJ, kësor muzikash. Këto janë muzikat që një gjohen në bazë tekstit. Do me thonë, çdo gjë vjen shërbim tekstit. Edhe muzika, edhe interpretimi e shërben tekstin. E do me thonë, aty duhet me qenë i koncentruar me një gjuhë i tekst, ti kur e një gjonë Leonard Cohenin, Jacques Brelin, Charles Aznavourin, koncentrohesh. Nuk e një gjonë njësoj si me një gjuhë një hit të Bob Marley, apo... S'ke nevojë për përshëndrim shumë në këto hitet e kohët së fundit, se janë me pak fjalë. Po këtu, do me thonë, na jemi mësuar ma shumë muzika ambientesh, kafesh, diskotekash e këto e do në pak një perkushtim. Është muzikë që një gjohet me shpirt, me ndjenja, edhe duhet me hy në thelbin e tekstit. Cilet artist shqiptar keni parasysh ju që mund t'ju rrinë mirë tekstet tilla? Po, për shembull, unë e mendova për personalitete si Piroz Çako apo Alban Skender, ajo tipa si kanë pak më shumë kërkesë se sa tipa si vinë vetëm me na arktu. Në anglosakson thonë entertainment, zbavitje, arktim. Këtu nuk ka muzikë arktimi, është muzikë me kërkesa. është këngë që kërkon diçka, edhe kërkon diçka pe i vetës, për dhe pe i digjusit, pe i publikit. Do me thonë, duhet munis për 10-20% publikit shqiptar. Do me thonë, me këto lloj tekste... Nuk është një art për masën, por është një art elitar. Nuk ka për masat gjana,
është për studenta, për njerëz të kultivuar, që kanë kërkesa universitare, kampuse të universiteteve, po do më thonë, mund të jetë 20% po thomi publikit shqiptar, po edhe ata duhet m'ja ofrua diçka të nivelit tyne. Do më thonë, nuk mund e nivelizojmë gjithë ofertën nga poshtë. Duhet këtë nivelit ndryshme që të përshtaten audiencave të ndryshme. Kohët e fundit ju keni botuar shumë libra me poezi. Ju ka kapur një periudhë mirë krijimtarie, keni më shumë kohë që të shkruani? Po do me thonë, para 5 muje kom botu Korona në ko, këtë liber mi pandemin. Po, kemi qenë bashkë studiove, e kini këto, 600 faqe, 40 tema, folin për pandemin botnore, në aspektet politike, sociale, ekonomike, kulturore, lobet e farmacive, vaksinat, politikat e shteteve, masat shnecore. Tonë këto janë trajtum në këtë liber 600 faqe, në 40 tema. Në gjuhën franga. 2020 e kom botu këtë volum delirant të poezisë futuriste shqiptare. Me atë rast e mora një shpërblim nga presidenca mjeshtëri madhe i komit në 2020, me këtë liber, do me thonë një poezi, si me thonë, një kull babeli poetike e shekullit 21, e cila tingëllon tamam si rapi Amerikan i sodit, po i transpozuam në poezinë shqiptare. Janë gjana absolutisht pa me në poezinë shqiptare. Kure lezoj tekst, nuk e di as vetë që e ka lezoj ku je, aqë është gjuha moderne e multidimensionale, se hin filmi, hin piktura, muzika, reklama, kuzhina, kafet, ton bota bashkohore hin këtë liber, edhe shkrihet një gjuhë poetike të shekullit 21. Që është me rëndësi, është që libri Love Songs 1 e 2 të ketë një mundësi me dalë pe poezie dhe me kalu në këngë, bile të kisha këshilluar Renaldo të lezojsh diçka, që të një gjohë publiki diçka pe i tekstit. Unë po... E di si nuk je aktor profesional, po lezoj më mirë se une. Po do përpishem të lezoj strofën e fundit të 103-shit. Po, në që thatë ju. Koncentroj. Duhet të koncentrojmë, po ju e thatë që poezit uja lexojnë me një gotë verë para, tani është herët shumë për lexuar. Po gjithsesi unë do ta bëj një përpjekje. E dua blunë qiellore dhe paqen divine, librin e pashkruar, kupolën e njohur Sistine, ekstaza toksore dhe epshet martime, mallkimet kalimtare dhe kulmet sublime. Kjo është vetëm vargu i fundit, unë nuk po zbuloj më shumë që t'ju ngjall kuriozitetin ta lexoni gjithë poezinë. Si keni nisur të shkruani poezi, zoti Sherifi, e kujtoni ato fillimet tuaja të para? Po, e kujtoj, kom nis 14 vjetë, Renaldo, adolescent, sepse kom qenë pak në konfuzion e të riniset adolescentës me familjen shqiptare, me botën frankofone, probleme identiteti, probleme emocionale, a mund një shprehi më rëndësit e emocionet e mija me familjen, të na ishte pak e komplikume, mu lëshu e kështu një dialog të hapun e intim me babën, me familjen, se ata kishin rrite kanonore e malsore, nuk shkonte ajo me traditën franceze, ku mund flet lirisht ton qakim rana veti mund e shprej. Atere, kom fillu mu shprej me shkrim, në vend se me shku një terapi psikologjike, kom ba një art-terapi me shkrim, ditare intime, fillimisht, masanej poezi, për veten, nga njëherë me charmu e vajza në shkollë, me poezi, atyre mas adolescensës 18 vjetë, 19, një profesor ja qonë tekstet e mija në Paris Pierre Segersit, një botus i madhi poezisë evropiane, edhe a i mëfton Paris, thot, hajde të une, se je poet e një temperament i trallë, po je i lindun, nuk je produkt i shkollave, je produkt i natyrës. Edhe shkova aty në 76-ën të ky Segersi, edhe në vend se me shku një ditë mu këthy në Bruxelles me tren, qëndrova gati 15 vite aty me shputja, Bruxelles, Paris, Paris, Bruxelles me tren, edhe kom naj 15 vite në ato meset pariziane, franceze,
i rrethuam me eliten kulturore e artistike franceze. Po duket se vitet e pandemisë kanë qenë shumë produktive për ju, për cilët e këta libra. Ajo mbyllja e pandemisë ka qenë me të vërtet produktive, sepse i thash veti, nuk isha i mësuam Loneta me qenë i mbyllën, mu duke si një autoburgim, edhe nuk e përjetova mirë atë mbyllje, e i thash veti, ose do t'jesh antipatik një moment duke qenë i mbyllën, do fillojsh me qenë irritus për tjerë, ose do të koncentroh në ndishka, edhe i thash veti ta trajtoj këtë temë pandemisë që shë përjetoj une. Një vjetë punë, 3 orë në ditë. Edhe 40 tema me këtë liber francez, po. Renato? Unë doja ta vazhdoja atje ku e lam, tek fillimet tuaja. Disa nga libra tuaj i ka redaktuar edhe Ibrahim Rugova. Po, 2 libra i ka përthy Ibrahim Rugova. Si keni rënë në kontakt me Ibrahim Rugovën dhe cilat ishin mendimet e tij për poezinë tuaj? Kur kam marrë te Ibrahim Rugova, baba Malani Amanet, Renaldo më tha, ti djallë, ambiento pak në kulturën tonë shqiptare, mësoj pak referencat e historisë tonë, të letërsisë, edhe me një fjalë shqiptarizohen, në maksimumin e mundshëm. Se je frankofon, je evropian, je anglosakson, po nuk je shqiptar tamam, qysh du une. Oke, qatë bëjnë, tha, shko në Kosovë, tha, se i kom do miq atje, më rina në Kosovë, takova ton Kosovar, dhe elitën e Kosovës, e Ibrahim Rugova më tha, na lute une. Pse, se ishte pak raj, pak borderline dedikuan, krasim me tjertë, të cilët ishin ma të formatuëm, ma në ato kornizat e zakonshme të shqiptarve. Po. E Ibrahim Rugova ishte pak në ryshe, me ato flokët e qprishuna, cigaren, shalën, ato. E më tha mua, tha, te ki original, tha, ti se shqiptar, po më pelqem, tha, e ri me mua. A ke shkru e di shkaj, tha, shpo, po frëngjisht Ibrahim, jo shqip. Tha, bon me ti lezu tekstet, po, ja dhash do tekste. Tha, wow, po më pelqe, si se gerë, si në Paris. Tha, ti ke sjell, tha, roke, pope, surrealizme, bitnike, dadaizme, tona rrymat e shekullit 20 në Europë në Amerikë, tha, ti na i ke sjell në poezinë tonë, po në gjuhën frënge, po na jemi këtu në Kosovë, tha, o viti 76, e na nuk i njohim këto eksperimente, se nuk është ADN-ja jonë, nuk është backgroundi jonë. Na jemi trashëgimtar të rilindjes kombëtare, jemi në romantizmin nacional, në rezistencën kombëtare kundra botës slave që na rrethon, e tha poezia jonë një poezi kombëtare e angazhume. E ti vjen me një poezi frankofone, anglofone, amerikanofone, e cila është super interesant, po jo për sot pas së djetë, më tha. Unë që do të bëj, po t'i përkthej 2 vepra, mi ka përkthyen nga frëngjishtja Shqip e botuën rilindje. E mi ka lanë atje në biblioteken e rilindjes, e më ka thonë, tash ti futu nakull 15 vite, e vinë gjeneratat të reja, e të nëzirin pejakulli, e t'i zbulojnë veprat moderne ty. Kjo ka qenë mesazhi i Rugos. Si janë pritur poezitë tua në atë kohë, në kohën kur në Kosovë ndoshta, siç e thatë edhe ju, ishin më të fokusuar te tradita poetike shqiptare dhe jo te këto eksperimentet franceze? Po, në realitet, në atë kohë janë prit me çudit madhe, me befasi, do me thonë, i ka kuptuar një minoritet intelektual i Prishtinës, po shumica nuk e kanë kap mesazhin se ju dukte poezie ardhune nga një planet tjetër, që nuk u lidhte me backgroundin shqiptar, qanë ky me surrealizm, qanë ky me amerikanizm, me këto rrymat bitnike, Kerouakit, Buruksit, Allen Ginsbergit, unë e kom qenë mik i Ginsbergit në Paris. Vike më thirke mua me lezu poezi në për terasat e kafeve pariziane. A i anglisht, unë e frëngjisht, në nëgjujshin 5 franga francez, 2 franga francez, aplodisot. Kanë qenë eksperjenca të liris komplete, të cilat nuk ekzistonin naturisht në Kosovë në 76, po Ibrahim Rugova ka qenë njeri madh, tolerant,
ka qenë një shpirt budisti, filozof, karizmatik, ka qenë një tip me një vizion, në fakt. E une, ko shkoj në Kosovë, e kom gjithmonë hijen e ti në kokë, është si një vlla shpirtnor që më persjell, kështu, më persjell, on dhe ko prezent me mua, ko shkoj në Kosovë, ka qenë njeri fantastik në realitet. Ne do e kishim zgjatë, zoti Sherifi, këtë bisedë shumë për të folur ndoshta edhe për fëmijët tuaja karakteristike, por që kemi ardhur në limite kohore dhe po na përsërisin shpesh. Po ma kujtona tregimin e Ksul Kuqës. Po me këtë veshën tima. Mirë, Love Songs 2 është libri më i ri i Skënder Sherifit, të cilin mund ta gjeni dhe mund ta lexoni. Ne kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme me këtë bisedë shumë interesante për poezi franceze të shkruar në shqip. Faleminderit shumë për ju që të fala spektatorëve. Bashkë do të ritakojmë sërish nesër në orën 7, por ju vazhdoni që ndroni në shoqërinë e Euronews Albania. Shihemi nesër, mirupafshim.